Nga një ditë pune e zakonshme në përpjekjet për të lumtuar ndonjë aferë korruptive, në një mbrëmje kur asgjë më nuk kishte rëndësi përveç të qenit gjallë dhe shëndetshëm. Kështu do të përshkruaj nisjen e bashkëtesës me pandeminë nga gazetarët. Përballja dhe mosnjohuria që kanë mbretëruar në fillim për virusin kanë qenë një ndër vështësitë më të mëdha që është përballur e gjithë bota, por edhe ne gazetarët. Ne u bëm jo vetëm qendër e informimit, por u bëm edhe veshët dhe sy të publikut. Dhe kjo u bë pikërisht për shkak sepse ne kishim të drejtë televizionin dhe të tjerët nuk kishin të drejtë. Andaj ne duhet të raportonim për gjithçka që shihnim. Duhet pra të ishim veshët e tyre dhe duhet të ishim sytë e tyre për të treguar jo vetëm ajo që po ndodhte, por për të treguar edhe gjendjen në të cilën ndodhej qyteti. Të qenit prind dhe të qenit fëmijë të dikujt na bëri që shpesh herë të ishim në ndjenjë fajësie. Në ndjenjë fajësie tham për faktin sepse potencialisht ne ishim bartës të virusit. Dhe më kujtohet që unë punoja në atë kohë, kam qenë duke punuar në një televizion tjetër dhe më kujtohet që në mbrëmje, kur u ktheja në shtëpi në orën 12, një varësisht se kur përfundonin ngjarjet, u pastroja. Pastroja vazhdimisht, dilja në punë dhe na u patbo si fiksion dhe më e mend që 3 herë gjatë atyre 3 muajve kam pasur simptome të cilat shpesh herë edhe dyshoja mos e kem virusin dhe e di që për muaj të tërë nuk kam mundur të shkoj dhe të vizitoj familjen time. Dhe kjo ka qenë ajo ndjenja fajsis e mali dhe gjithë shka tjetër që i kam bajtur juve të mu për të gjithë gazetarët. Gazetarët, kolegët tonë të cilët kanë qenë gjatë ditët që kanë raportu, e thash që për shkak se të qenit prind, jam detyruar të punoj natën, në fakt për të qëndruar më fëmi, të tjere të cilët kanë punuar para dite e kanë pasur ndoshta më vështirë se ne. Por kemi qenë të gjithë në një linjë për të raportuar atë që po shihnim, për të raportuar atë që dhe ne po e ndjenjim. Dhe ka qenë, mund të them, në përvojën time të gjatë në gazetari, ka qenë një ndër periudhat më të vështira. Sot, Kosova Live ka shpërblyer dokumentarin 12 ditë drejt vdekjes. Më ka marrë kohë për të përgatitur këtë dokumentar, por mund të them që gjatë kësaj kohë kam qenë pjesë e këtyre familjeve, sepse ata vendosën që atë dhimjen e tyre, atë largimin, ndarjen me familjarët e tyre pa lamtumire në fundit ta thonin për publikun dhe atë e bëm. E mbajmen që shpesh herë kam qajtur bashkë me ta, sepse situatat kanë qenë të dhimshme. Më të vërtet është e pa perceptueshëm që ti të ndash me prindin tënë pa ja dhënë lamtumire në fundit, pa e parë në ditët të fundit të jetës e ti. Të meri që kam parë në qendrën klinike infektive, kur kam qenë për të marë pamje, nuk mund të harroj kurrë. Unë do të vdes dhe kur nuk do t'i harroj syt e njerëzve të cilet ishin në oksigenoterapi dhe shikimi i tyre drejt neve, si kur donin të kërkonin një ndim nga ne, dhe ne me të vërtet nuk mund t'i japim atë ndim. Dhe këfare në fond, do të falenderoj nga zemra të gjithë njerëzit të cilet ishin pjesë e rrugtimit dhe ndërtimit të këti dokumentarit 12 ditë drejt vdekjes, të gjithë kameramanët e Klan Kosovës të cilet gjiruan këto montazhjerët, por edhe të gjithë kolegët të tjerë të cilet më mbështetën. Familjen time, pa dyshim të fëmijën e mi, më cilët jemi ballafaquar edhe me virusin në një kohë caktuar dhe kemi mbijetuar. Faleminderit shumë të gjithët për këtë vlerësim.